fshatin lind të Pogradecit, bën përshëndetjen e bukur, Getoar Selimit me këngën e tij që këndon në sfond, jo vetëm por, edhe me një grup vajzash të bukura padyshim që janë fansat e tij. Luizi me këtë përshëndetje duket se e ka qartëzi për mikun e tij, këngëtarin Getoar Selimi, I cili pa diskutim mund të themi që mbetet një ndër ikonat e muzikës shqiptare. Jo vetëm kaq, por duket se ai së bashku me Luizin pas kanë një misi të tyrën, të cilën Luizi e ka bërë publike ditën e sotme duke përshëndetur atë me këngën e tij dhe me këto vajza të bukura të cilat janë së bashku me të.